Autoritetet qendrore dhe ato policore nisën sot të zbatojnë mbajtjen e maskave anti-Covid me detyrim për gjithë popullatën në mjedise të hapura gjatë gjithë kohës. Qeveria e shoqëroi vendimin për mbajtjen e detyruar të maskave edhe me paralajmërimin se kundravajtësit do të gjobiten me $30 dhe më shumë në rast përsëritje dhe se gjoba do të shkojë qytetarëve në shtëpi bashkë me faturën e OSHE-s, kompanisë monopol për furnizimin me energji elektrike. Një ditë pas këtij vendimi, numri i qytetarëve që mbajtën sot maska në mjedise publike ishte shumë herë më i madh nga një ditë më parë kur numri i maskave në rrugë ishte minimal. Qeveria quajti këtë një reagim pozitiv të qytetarëve ndaj një rreziku të dukshëm dhe të përditshëm të pandemisë. Kjo është një betejë jashtëzakonisht e komplikuar. Është një luftë, pavarësisht se disave nuk ju pëlqen përdorimi i këtij termi, kjo është një luftë, është një luftë e gjatë. Është një luftë e vështirë. Sjellja e shumicës dërmuese të shqiptarëve ka qenë njerëzorisht pozitive dhe sot faktikisht sot në Breslënsa kam vënë me vëmendje unë vetë personalisht gjatë gjithë lëvizjeve dhe mbajtja e maskave sot është 99% me një sy të parë. Por opozita tha se shtimi përdoruesve të maskave nën presionin e gjobave është pjesa më e parëndësishme e masave që u nevojiten qytetarëve për të përballuar pandeminë, por qeveria sipas Partisë Demokratike nuk po i përmbush si duhet masat duke u marrë vetëm me reagime sipërfaqësore në mungesë të plotë transparence për financat dhe pasojat e tjera shëndetësore gjatë pandemisë që lidhen me testimet, prapjen e sëmundjes, trajtimin e pacientëve dhe mbështetjen e shtresave në nevojë. Që ndërkohë që njerëzit dergjen në spitale, ndërkohë që numri i viktimave rritet, ndërkohë që pamundësia e të smurve për të paguar faturën e kripur të ilaçeve për të trajtuar nga Covidi thellohet, e ndërkohë që të smurët e tjerë me diagnoza të tjera e gjen veten mes dy zjarreve, nga njëra anë ju duhet të kujdesen ata dhe familjet e tyre për diagnozat e tjera dhe nga ana tjetër spitalet kryesore ku pritet të merret ky trajtim janë kthyer në vatra infeksion.